tate banamosit. Qëta që që ban, a për sunshti, a në koma, hunsh, a rata, me te moma, pa te moma, nuk ka ke më rëndësi. Ashtë më rëndësi, mi thonë o Zotë, që unë jam para para teje. A për të në kjo ashtë më rëndësi. Bindja, se ti je, dhe të para Zotit tanë. E sidomos i smuti, e me ndonë Zotin ma shumë se sa i shnushi. A për të në. Bilja i banë ma shumë i padetit. A i banë shumë banë i padetit se sa, dhe thotë i shnushi. Për i shodha Zotin e i falë, a për të në. Se kina po na shumë njerëzi që kërë janë smuhe, janë bo shumë musliman ma të mi se sa, kërë janë konën i shnushi. Ama kërë ashtë i shnushi, i padetit i pranot ma të epe se sa, kërë i smutë. Të mirë me vesh. Tëna popli kalzojnë një mëshfarë mesele. Njoni kishtë shkue për para një lumit, edhe përdojnë me kalu e lumit. Edhe, bismillah, tha hipke në atë vigin, vigi, thojnë, përdojnë atë i drunit. Edhe tha bikenuj. Apet, bismillah, apet, bikenuj. Apet, bismillah, bikenuj. Edhe arë njoni, rap, rap, rap. Ka përse i dulë ka shtronë. Kipi thot, e, ka dhe lbe, shka kënove ti që dule. Ka thonë kur gjonë s'kënove. Po pëse be une treher bismillah e më të bojnë sënë po ka përsej, a, ka shtonë, une ku më bojnë bismillah të shpija. A për këtanë, ashtë të që, dhe të me bojnë bismillah kërri ishtë nosh, ha? Jo, vëshë ku kërri ishtë mund, do e zëtë shëram, a përtanë. Pa ja, po, kërri ishtë nosh, me thonë, o zëtë shëram. Shumë mështet. Që Allah dhe gjelal me narujt, a përtanë. E, ato gjonat që ka i folë të i tërës e ishtë nosh, regjistrohë ndikon. Nuk ka në shpras, dhe të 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 që kur të veres mundja, dhe thot e ke bonusin që ka e ke pas për para. Apo, nëse muj me thadon një shemë të vogërë, se halos e rritë bashkë ta manë, a ke lujtë Nintendo? Po, me një va. Edhe i bajshë do zemrë ati. E kur bajshë di gabim, të gjekin një zemrë. Dhe thot, nuk qëtë, pi, pi, qëtë i venit ku kem rriti. A ma dhe shtë të gjekë, po, të ki do bonusa. Ashtu që dhe thot, i ki bonusa, për por mund djek, ama nuk zhrip të poshtë, pëse se ke punu kërë e... Kërë e konisht nosh. Kërë e konisht nosh, a përta. Ama kërë e banë të i qatë gabimin, dhe shta merë një zemër, dhe i dhe modalje. Zotit trujti që. Amen, në gjatë.